E nisi me gazetën Panorama, cilët janë titujt kryesor të saj për ditën e sotme. Apeli ambasadorëve SBA e Britania, kandidatët të pastër, jo lidhje me krimin. Deklaratat zëvendës ambasadori Amerikan Damian Smith kërkoj dje që kandidatët për kryetar bashkijet jenë të pastër dhe si pas ligjit. A i shpreu shqetësimin e shqitberjes të votës dhe keqpërdorimit të të dhënave. Ambasadori Britanisë Madhe, Alastair King Smith, tha se Shqipëria ka nevoj për kandidat të pastër, të cilët nuk janë përfshirë në krim dhe korupcion. Materialin e plot e gjeni në faqen 6 të gazetës Panorama. Porti i Durrësit, Rama fshihet pas firmës së Ballukut. Kaloi VKM-n që dhuron 800.000 metra katror, ashtu si edhe në shumë raste të tjera delikate, nuk merr pjesë në mbledhjet e qeverisë dhe u alë përgjegjësinë zëvendës kryeministrave. Materialin e plot e gjeni në faqen 5 të gazetës Panorama të ditës së sotme. Kreu i datimeve injoron mediat dhe shkel detyrimin ligjor për informim. Gjoba ndaj News 24, Cenoklosi nuk i kthen asnjë përgjigje Media Freedom Rapid Response në faqen 11. Kreu i Partisë së Lirisë nënshkruhet koalicioni Bashk Fitojmë Meta, vota e ndëshkimit do të sjellë ndryshimin në faqen 8 të gazetës së sotme. Urdhëri SPAK-ut tenderët, arrestohet kryebashkiaku i Bulqizës në faqen 13 të gazetës së sotme. Takimi me Borrell pas presionit të Brukselit, Rama tërhiqet nga pasaportat e arta, por jo nga amnistia fiskale, në faqen 3 të gazetës Panorama. Zbardhet mbledhja sekretariatit të KQPPSH, dokumenti tepër sekret Enveri, kadare i lidhur me grupet armisore. Interesante ky shkrim. Në faqen 18 dhe 19 gjenjë të plot. Sot, kalujem të rubrika opinion, a shëron apo e përhap amnistia fiskale informalitetin në faqen 20 nga profesor doktor Erben Malaj. Një tjetër opinion nga flutura, atë shka fjale e lirë nuk eksiston, diktatura është ullur këmkryq, në faqen 21 të gazetës Panorama të ditës e sot. Me këto ishin titut kërësor të gazetës Panorama për këtë dit e gjeni në shdo pikëshitit të gazetave në vend. Për të vijuar me gazetën shqiptare dhe titujt e këtij mëngjesi, Krefort, pushatat e naftës ju hoqën amerikanëve dhe ju dhanë rusëve. Kreu i dhomës amerikane të tregtisë lobimi i McGonigal për Gazpromin. Do të shkojmë tek opinionet e ditës nga Anton Alibekaj, një dhuratë për Ramën nga Kaspara e zgjedhjeve. Nga Ilda Zhulali, në Rama, në drama në faqen 21 të gazetës shqiptare për mëngjesin e sotëm. Porti i Durrësit, Rama fshihet pas firmës së Ballukut për të falur 800.000 metër katror tokë publike në faqen 3 të gazetës shqiptare për mëngjesin e sotëm. Do të shkojmë në faqen 4, shteti digital rriten punësimet për zgjedhje, administrata 2036, emërime në 3 muajt e fundit. Shkojmë në faqen 5, bangladeshasit thyen mitin e Ramës, për punësimin tek ne të huaj të lëmë bizneset me kosto shtes dhe me munges forcë pune. Pra, materiali plot në faqen 5 të gazetës shqiptare për mëngjesin e sotëm. Trondit, ekzekutori i Behar Sofis do vrisja edhe një person në Gjermani, parat do më jepte bajlozi në faqen 6 për mëngjesin e sotëm. Abuzimi me fondin në 322 milion lek në pranga kryebashkiaku i Bulqizës dhe nën kryetarja në faqen 7 të gazetës shqiptare për mëngjesin e sotëm. Do të shkojmë në faqet 18 dhe 19, kadastra, legalizimet, lista e pronarve për Tiranën dhe në faqen 22 dhe 23 ishte përndjekurit lista e re me emrat e 1500 përfituesve. Do të shkojmë tani te gazeta Panorama Sport, gazeta më e madhe sportive në vend, cilët janë titujt kryesor të saj për ditën e sotme. Shehi, kampionati jashtëm, Tirana do mbrojë titullin. Trajneri, rëndësi ka si reagon pas një derbi të humbur, jemi në rrugën e duhur për trofeun. Abaza e gati për të ndihmuar Bardeblut, tërsi dëmtimeve mbaroi në faqen 3 të gazetës Panorama. Europa mban frymën, pritet short bomb, Liga e Kampionave, nga Champions te Liga e Konferencës UEFA zbardh sot çiftet në orën 12 në faqet 14 dhe 19, gjeni informacion më të zgjeruar mbi shortin e sotëm, ka fituar 4 Champions, ka drejtuar 5 prej çerik finaleve dhe është kampion në fuqi me Realin, të gjithë kundër rekordmenit Ancelotti. Ishmbrojtësi Henri Ndreka, Partizani fiton titullin, lojtarët sot e kanë mendjen te flokët me xhel.
Sulmues i Ardit Hoxhaj, Vllaznia deri në fund për të dy trofet në faqen 5. Një intervistë dhënë për Panorama TV ditën e djeshme nga Ardit Hoxhaj. Presidenti Blu Bardhi nuk dorëzohet. Kemi 7 finale, Dinamo e kap superioren. Debutimin dhe Polonis trajneri, Brazilian fton dhe Anis Mehmetin dhe Andi Hadrojnë. Lista e kombëtares, Silvinho merr Jasir Asanin. Talentin që e ka nisur nga Partizani karrierën e tij në kampionatet shqiptar për të shkuar më pas në disa prej klubeve më të mira në vendet nordike. Partizani trondit flamurtarin i merr kupën në Vlorë, Liga Unike në faqen 12 dhe një titull i fundit nga Liga e Europës, Vlahovic dhe Chiesa. Juventusi në çerekfinale gëzojnë dhe Juventinët me Ligën e Europës. Pra, të shkretët, si janë si ekipit e tjera italiane të cilat luajnë Champions League. Ora është në 7:40, do të ndalemi tani tek Radio Evropa e Lirë me titujt e këtij mëngjesi. Mos marrveshje Kosovë-Serbi, zbatim, stagnim e kthim prapa, është ky materiali plot që e gjeni për mëngjesin e sotëm. Escobar takon përfaqësuesit e Kosovës në e opozitës në Kosovë, është ky një tjetër material që i gjeni për këtë mëngjes. Raporti i OKB-s, Rusia ka kryer tortur dhe krime lufte në Ukrainë. Djukanovic shpërndan parlamentin e Malit të zi. Vazhdojmë me të tjerë tituj, Kina shpreson që Rusia dhe Ukraina të zhvilloj bisedimet e paqes. Escobar merr pjesë në takimin e Ohrit dhe ne vazhdojmë me të tjera materiale. Rasti i Nezir Mehmetajt, 3 vjetë në Burg në Serbi, pak gjasa për transferim në Kosovë. Pasuria e Kosovës në duart e fondit sovran. Janë këto materialet që i gjeni për mëngjesin e sotëm tek Radio Evropa e Lirë, punëtorët Maqedonas të pakënaqur me rritjen e pagës minimale. Dhe një tjetër material, fëmijët e haruar të Sanxhakut, duket interesant se jo mund të shihni për mëngjesin e sotëm pra tek Radio Evropa e Lirë. Mund të shihni dhe në mbrëmje, ja? Absolutisht. Ne duhet të shihni vetëm në mëngjes. Ne do të shkojmë tani te zëri i Amerikës, media Departamentit Amerikan të Shtetit, cilët janë titujt e tyre deri në këtë moment në faqen online. Sulmet ruse ndaj civilëve në Ukrainë mund të përbëjnë krime lufte. Hetuesit e OKB-s i akuzojnë autoritetet ruse për shkelje të shumta të ligjit humanitar ndërkombëtar dhe të drejtave të njerëzit. Komandanti amerikan paralajmëron se degëzimi i Shtetit Islamik mund të sulmojë perëndimin. Koreja e Veriut raketë ndërkontinentale në përgjigje të stërvitjeve SBA Kore e Jugut. Polonia antar i parë i NATO-s që furnizon Kievin me avion luftarak. Mali i zi, presidenti Milo Djukanovic shpërndan parlamentin. Vion destabiliteti në Malin e zi prej dy vitesh janë në situatë të paqëndrueshme, qoftë qeveria, qoftë opozita, qoftë edhe feja ortodokse, kisha ortodokse atje ka pasur përçarje mbi ndikimin serb. Aktuale, Rama pezullon pasaportat e arta, konsultime me BE-t për amnistin fiskale. Dhe një lajm shumë interesant, Megi, Agjencia Kombëtare e Zonave të Mbrojtura, rikthen në detyrë drejtorin e parkut të Divjakës, Ardian Koçi. E pash dhe më bëshëm qefi që a ishe rikthyer në vendin e punës, por ndërkohë, letjet kjo një formë, për të gjitha ata që janë duke na ndjekur, që në momentin që kanë problemet e tyre mund ngrejnë zërin edhe t'i çojnë ato deri në fund për të besuar se ka një zgjidhje. Çdo gjë mund të ketë një zgjidhje, kështu që nëse ne nuk e ngrejmë zërin për shqetësimet dhe problemet tona, është e kotë. Dhe prandaj kemi krijuar edhe hapësirën e telefonatave në programin tonë të mëngjesit. Për të gjithë ju që keni shqetësime apo probleme në jetën tuaj të përditshme, mund të na telefononi në numrat tanë të telefonit apo edhe të shkruani mesazhet tuaja. Kanë të shumtë do të thoja. Po. Ne nuk zgjidhim dot hallat mes burrit dhe gruas, s'e. Në aspektin institucional. Absolutisht, absolutisht. Tash hallat e familjes ne nuk i zgjidhim dot, por të paktën të kemi mundësi që të njihemi me problemet që kanë të bëjnë me institucionet. Do të vazhdojmë me Deutsche Welle për mëngjesin e sotëm, se cilët janë titujt. Pasaportat e arta shqiptare, Borel Rama, qëndrime ndryshe, është ky kryetitulli që hap kështu Deutsche Welle për mëngjesin e sotëm. Nis Serbia po e shfrytëzon krizën për të fituar kohë. Scholz, Gjermania dhe Izraeli janë partner vlerash. Francë, qeveria miraton reformën e pensioneve pa e kaluar në parlament. Trondite financiare në bankën zvicerane Credit Suisse është ky një material që ka qarkulluar edhe gjatë gjithë ditës së djeshme. Tërmeti në Turqi pse rrezikohet humbja e diversitetit kulturor dhe zgjedhjet në Turqi a do ta mbështesin
kurdët, Kildarolun, nëse nuk ja gaboj emrin, është në kokë më kokë me Recep Tayyip Erdoğan. Okej, okay, në rregull. Me atë emër pak vështirë, por gjithsesi. Kildarolun, nëse thua. Kildarolun. Kildarolun. Okej. Okay. Okay. Do të shkojmë tani tek RTK-ja, Radio Televizioni i Kosovës, cilët janë titujt kryesorë në faqen online deri në këto momente. Ditën e nesërme do të kemi takimin mes Kurtit dhe presidentit serb Aleksandar Vučić, vijimi i dialogut dhe në nënshkrimi marrëveshjes pritet ndodh nesër në qytetin e Ohrit në Maqedoninë e Veriut. Pas takimit të 27 shkurtit ku palët rënë dakord parimisht, por nuk firmosën për marrëveshjes, për marrëveshjen nesër pritet që të ndodh dhe hapi përfundimtar dhe zgjidhja e konfliktit mes Kosovës dhe Serbisë sipas planit europian, fillimisht plani propozuar nga presidenti francez Emmanuel Macron. Para takimit të Ohrit, liderët e Kosovës sot takojnë emisarin amerikan. Do të kenë një takim me të dërguarin e posaçëm për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar. Mbledhet komisioni ad hoc për procesin e vettingut. Ngjarjet e datës 17 mars. Hyseni, takimi i së shtunës pres të jetë tem tipike shtetërore. Moti sodi vranët dhe me intervale me diell. Titulli i fundit gazetaria e RTK-s merr çmimin e parë në garën ndërkombëtare. Urime dhe suksese. Ditën e nesërme është dita më e rëndësishme, pra edhe pse ditë shtun, ditë pushimi për institucionet, kanë vendosur Bashkimi Evropian që të ndodhë takimi dhe firmosja e marrëveshjes dhe të planit të normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë në Ohër. Presim dhe të shohim sepse ka pasur skepticizëm qoftë nga presidenti serb Aleksandar Vučić, qoftë nga kryeministri Kurti, kryeministri Kurti për Asociacionin e Komunave Serbe, ndërkohë që pala serbe për mos ndikimin në institucionet ndërkombëtare për njohjen e Kosovës. Pra presim dhe të shohim padyshim që është një ndarjarjet më të rëndësishme në këto 15 vite eksistencë të shtetit të Kosovës.